Bashkia e Hasit në koordinim me drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile kanë akorduar në vlerë monetare dhe materiale ndihma për familjen Lushi, shkak të tragjedisë së ndodhur disa ditë më parë, ku humbën në jetën nga zjarri në Nebir. Teksa shprehun kushëllimet e tij për vdekjen tragjike të Fatime Erex Lushi, kryetari i bashkisë Has, Miftar Dauti, ka deklaruar edhe shumën monetare të ndihmës ofruar. Kjo ka qenë një ngjarje shumë e rëndë. Unë në momentin që ka ndodhur ngjarja, unë në orën 2:05 kam qenë në ngjarje. Kemi munduar me gjitha mjetet, me gjitha forcat për të çuar zjarrin, por ishte e pamundur. Në mbram kemi sjellë ndihmat nga emergjencat civile në Tiranë për familjen, që është bazuar vendimet e qeverisë në për dy viktimat do japim nga 500.000 lekë treja, plus në si bashki kemi marrë për sipër dhe heqin e shpenzimeve të varrimit. Pa tjetër që ne kemi ba reagim për ngushëllimin ndaj familjes, sepse kjo ka qenë një rast tragjedie, më thonë drejtën, sepse ngelin edhe djali edhe nënat, digjen merrën edhe duke i pa njerëzit duke u djegë në zjarr dhe s'kishin çfarë me bë. Kjo ishte një rast katastrofë, rast i veçantë, por jeta kështu e ka. Edhe nëpërmjet medias përsëri juroj ngushëllim me familjes, bënë të fortë, po shkaku i vërtet akoma jo, por unë them se 100% ka qenë nga shkëndija elektrike ose nga rezistenca, sepse aty është gjetë një rezistencë dhe ndjera ka qenë e vjetër, ku a filloi u ftof, mund të kenë harru nezër dhe kjo do të jetë një ndër pasojat kryesore që është shkaktu tragjedia. Më 19 shtator në Nebir humbën jetën pasi banisa e tyre u përfshin nga flakët në fshatin Nikolisht të Hasit.